Dokumentari varet pa emër sjell historinë e zhdukjes së mira shqiptarëve gjatë regjimit komunist nëpërmjet dëshmive të familjarëve dhe dokumentave arkivor. Fondacioni Kujto.pl, arkiva online e viktimave dhe krimeve të komunizmit, ka realizuar këtë dokumentar i cili është promovuar ditën e sotme në Korçë në bashkëpunim me Departamentin e Histori-Gjeografisë në Universitetin e Korçës. Për skenaristen Admirina Peçi, kudo në për Shqipëri nga Veriu në jug, anësh lumenjve në male pranë burgjeve apo kampeve të burgjeve, pranë reparteve ushtarake apo dhe pranë fshatrave të banuara gjenden vare të humbura të përdorura nga ish sigurimi shtetit për pushkatimin dhe më pas varrosjen e kundërshtarëve politik. Ka lindur si nevojë për të shënuar në hartën e Shqipërisë të gjithë vendet hipotetike, pra aty ku ne mendojmë se ka varre të fshehura që lidhen me krimet gjatë periudhës së diktaturës komuniste në Shqipëri, nga viti 45 deri në vitin 1990, pra me rrëzimin e regjimit. Të gjithë ngjarjet që përfshihen gjatë këtyre viteve, që prodhuan në thonjza, që pati shumë viktima, ishin në fokus i kërkimeve tona për dokumentarin. Vumrese nga një listë zyrtare e vendeve, varre të fsheta të periudhës komunizmit, harta ishte shumë e gjerë. Pas viteve 90, një pjesë e tyre u gjendë nga përpjekjet e familjarëve, por 30 vite pas rënies së komunizmit, mijëra të tjerë figurojnë ende të zhdukur. Nëpërmjet këtij dokumentari, ne duam t'i bëjmë thirrje qeverisë shqiptare që të intensifikojë përpjekjet dhe aksionin për t'i vënë pikat mbi këtë çështje kaq dramatike, kaq tragjike për Shqipërinë, për historinë e Shqipërisë. Sepse pas 30 viteve ne jemi ende shumë vonë, duhet që këtë proces ta kishim kryer shumë shpejt, pra në fillim të viteve 90. Për gazetaren e dokumentarit Najada Pendavinji, projekti do të mundësoj studiuesve shqiptarë dhe të huaj informacione bazë mbi këtë fushë, lehtësisht të aksesueshme, duke rritur ndërgjegjësimin në shoqërisë për krimet komuniste. Po ashtu u vjen në ndihmë familjarëve që të sjellin dëshmi dhe dokumenta për të afërmit e tyre të zhdukur përgjatë periudhës komuniste 44-91. Ka një rëndësi të veçantë sjellja e këtij dokumentari në Universitetin Fanoli sepse është ndarja e memorjes në brezin e ri. Ky brez duhet të njohë historinë e krimeve komuniste, sistemin e përndjekjes, persekutimin komunist në mënyrë që të orientohet sa më shumë drejt mbrojtjes së drejtave dhe lirive të individit, drejt parimeve të shoqërisë demokratike, në mënyrë që të mos kemi një përsëritje të atij regjimi totalitar që krijoi një psikologji lune dhe terrori, jo vetëm tek të rriturit, por edhe tek fëmijët. Dokumentari i kushtohet të gjithë familjarëve që kanë të zhdukur e tyre nga regjimi komunist. Të pranishëm kanë qenë familjarë të viktimave apo dhe të dënuar politik në Korçë.